Din Juve un publik të ftesën sa për kortezi, pavarësisht se ligji të detyron ty që të vish. Jo, Ola, nuk është me të lutur. Ligji nuk e thot, së ndjes nuk e kam lexuar këtë nën, po ligji nuk e thot që ju nuk duhet konsultoheni edhe me ta? Po nuk e ke detyrueshme. Nuk është detyrueshme. Jo, pra. Okej. Neni 12 ja un po ta nxjerr ligji për komisionet e timore. Ja, ta afroj pa kamerë. Neni 12.1 thot që është kryetari që e thret mbledhjen dhe që e drejton mbledhjen në mungesë të kryetarit. Atëherë është zëvendës kryetari që është i majorancës që e thret dhe e drejton mbledhjen. Pra, okay. Ja ku e ke nenin 12.1, a e lexonin që është e thret? Ka në një shkelje këtu? Duhet t'i lutemi neve majorancës që të kryej funksionet e saj se zhvëtuar. Nuk është mos përfillje ndaj kryetares komisionit apo ndaj deputetve të opozitës. Të gjithë kanë thirrur mbledhjen. Jo, është përfillje, është munges respekti dhe për më shumë shkelje ligjore, sepse deputetët e majorancës të gjithë në unison me urdhër të Edi Ramës, Lindita Nikollës, të përquar në përmjet Plaren Ndrecës, po shkelin ligjin. A shkelje ligjore mos paraqitesh? A shkelje ligjore? Për të mos thëmë pastaj që ka kjo është edhe çështje morali në fund të ditës. Sepse ti ke marrë votat e 95 deputetve për të ngritur një komision hetimor. Pritshmëria e publikut është lartë për të bërë një hetim parlamentar. Ndërkohë që ti nuk paraqitesh 3 herë. Pse? Pse nuk e paraqitur? Kush është arsyeja që ti shke ligjin në mënyrë parasitur? Por, përsëritur, po gjithsesi, edhe këtë e ka zgjedhur ligji. Çfarë? Sepse ligji nuk të lejon që ti pafundësisht të shkelësh me të dyja këmbët. Me të dyja këmbët ligjin dhe rregulloren. Jo, ai thotë që nëse nuk merr pjesë 3 herë radhazi, pa shkaqe të përligjura, se këto janë shkaqe shpërfillja në fakt, a është një shkak i përligjur, Ola, si thua? Nëse është kështu, po nuk është kështu, se unë kam komunikuar me ta. Kam komunikuar kur kemi përmbledhjen e parë, përmbledhjen e dytë, mbledhjen e dytë është shtyn në kalendat greke 10 ditë sepse pretendonin që nuk ishin ekspert ligjor, ndërkohë që ne që ditën e parë kishim ekspertët ligjor. Kur kanë qenë në mbledhje e komisioni, kanë refuzuar që të shqyrtojnë kërkesat për të nisur hetimi. Kur nis hetimi? Hetimi nis kur ti çon shkresat nëpër institucione, kur mbledh prova të reja. Çfarë kanë bërë? Kanë rrëzuar. Cila ishte çështja për cilën ju kërkuat mbajtjen e mbledhjes së radhës? Ju thatë që kur ka një çështje, unë thras mbledhjen e radhës si kryetare. Qofse ka qoftë edhe një shkres që do t'i dërgohet institucioneve të ndryshme në shërbim të hetimit, atëherë unë thras komisionin, qoftë edhe një shkres, nga ana jon apo nga ana tyre. E kuptoj. Dy mbledhjet e para ka pasur shkelje mbas shkeljes të rregullores dhe të ligjit. Nuk donin ta nisnin mbledhjen sepse thonin nuk ka numër vendimi. Pas kësaj ato refuzuan që të firmosnin deklaratën për konfliktin e interesit që më shumë se ligjore është një akt moral. Se një person që ka mbrojtur dhe flas për nën kryetarin e komisionit e timor, që ka mbrojtur më shumë se një person të akuzuar me akuz tashmë nga SPAK, me akuz, nuk mund tjetë nën kryetar komisione. Nuk mund të doj a i që të mbledhi komisione. Falë, për e kam mbrojtur për të njëtë në qështja. Dakord, për nuk e mbron më. Falë, për s'ka konflikt. Për e kam mbrojtur pra. Nuk ishte deputet fare. Për s'ka rëndësi kjo. A ke qënë ti? A e ke mbrojtur? Ke besuar që duhet të mbrojsh të personin, të gjesh hapësirat ligjore që ti është klient, ka qenë klient e ka paguar. Dhe nuk mundet që një avokat që ka mbrojtur një apo më shumë se një person në akuz të vi dhe të bëj një hetim të pa anshëm, sepse ai është i anshëm, apo jo? I anshëm, sepse ka mbrojtur deri tani, para 2-3 muaj që ka qenë avokati tyra. Jo shumë largë. Dhe të mos them pastaj që është një person që ka shumë akuzat të tjera, ka raportet të dedikuara të KLSH-s, për nën kryetarin aktual të komisionit hetimor, të përfshirë në afera të ndryshme korruptive. Po si mendoni ju, dikush që mban një mal me akuza, me raporte ku evidentohen shkeljet e një pasnjëshme në të gjitha detyrat që ka qenë sekretari i përgjithshëm, jo në një,
po në tre dikastere, në pjesën më të madhe të këtyre, është shkarkuar nga detyra, apo ke raportet të KLSH-s, atëherë ti mendon që do jetë aty për të bërë hetim të paanshëm, të korrupsionit të evidentuar të Ilir Beqës, apo përfshirjen e Edi Ramos, apo të Ogerta Manarsiliut, kurse si jo. Ju keni kërkuar shkarkimin e tij? Ne kemi kërkuar që grupi parlamentar i PS-s ta ndryshoj, dhe i kam kërkuar Lindita Nikollës që ta largoj nga komisioni, të ndjeki procedurat për ta larguar, si ato ashtu edhe zonjën Milva Konomi, të cilës unë vazhdoj t'i kërkoj, që të japi dorëheqjen. Unë nuk e fus në një kategori me Plaren Drecën Milva Konomin. Por, nuk them kurse si ka abuzuar. Por, ka qenë pjesë. Në 2014, në 2015, zonja Milva Konomi ka qenë zëvendës ministre e shëndetësisë dhe ka drejtuar grupet e punës, dhe nëse nuk ka bërë, ka qenë ka drejtuar edhe komisionin e vlerësimit të koncesionit. Po, ka drejtuar grupet e punës, ka qenë pjesë, e kam mbrojtur, ka punuar për të. Pra, nuk mund t'jesh pjesë e hetimit.